Përshëndetje shëndetje mi unë jam Danieli dhe mi sëmi në kanalin tim o Gjerman Sot të shikojmë edhe njëherë për emrat vetor, a zëti personal pronomen në rasën dhanore, a zëti më dativ edhe në rasën kalzore, im akuzativ Shikojnë i video në derin në fund edhe mon sa ojnë dhe abononi në kanalin tim dhe të klikoni zilën për të majnë njoftim se herë që më posojnë video të re Dhe nëse keni dëshirë të mësoni se bashku me mua në një kurs online dhe përmet aplikacionit Zoom, mund të me kontaktojnë në Instagram, edhe aty që em o Gjerman. Fyrë shpas me të pojtë video. Auf geht's! Artikel im akuzativ Cilat janë objektivat e mësimit të sotëm? Do të shikojmë se qëfar është një akuzativ. Cilat janë pjëtjet për të gjetur këtë rasë? Venë? Oda, was Gjithashtu do të diskutojmë mbi lloje të ndryshme të nyjeve, të përcaktuara, të papërcaktuara dhe negative. Le të fillojmë. Akuzativ. Le të shikojmë dy shembull për ta kuptuar rastin kausore më mirë. Sabine hat einen Bruder. Wir haben ein Kind. Le të kujtojmë shkurtë. Dhe i tani në kemi mësua që shto fjali ka një zubjekt kërë fjale. Në këto dy shemboj, ti zubjekte janë zabine dhe vijë. Gjithashtu kemi mësua që zubjekt është gjithmonë në rasën emrore, në gjemanisht nominativ. Në shumë fjali si dhe në këto dy shemboj, në gjem jo vetëm kërë fjalen e foljen, por edhe një gjimtyre tjetër të quajtur objekt. Në djemanisht, e kalzues në shqip. Në fjalin e par, das objekt është einen bruda. Dhe në fjalin e dytë, ein kind. Këto dy emra janë në fal akuzativ. Ose në shqip në rasen kalzore. Das objekt në akuzativ mund të jetë Eine person Oda Eine Sache. Person oder sein Gesand. Bei dieser Struktur, objekt, muss es in singular oder in plural. Nehmen wir nunjes oder seines Hummus. Letztes kommt zu Schämboy, das Objekt, ist eine Person oder eine Sache. Wen liebt Petra? K. schon Petra. Petra liebt ihren Mann. Kur pyesim për një person, pyetja shtrohet me fjalin pyetëse Wen k Wen liebt Petra? Dhe si që shikoni në përgjigjen, objektin në akuzativ këtu është iren man. E të shikojmë shembolin tjetër, kur objekti është një send. Zahe. Vas has tu. Ich habe ein auto në rasinë kur objektin në akuzativ është një send në këtë shembul ein auto do të përdorim fjalën pyetëse was për të gjetur atë do më thon, dojnë të thonë, kur doni të pyesni për një send pyetja shkruhet me fjalën pyetëse was leta për mbledhje më të mësuarën pyetja të ose as was në ndimojnë për të gjetur objektin në akuzativ të fjalis, në rasin kur ka një objekt. Le të shikojmë të një njët e papër caktuara në rasin kalzore, në gjemanisht, unë bështëm të atikl im akuzativ. Nese nuk e keni par leksionet në bë bëj njët e përcaktuara, e papërcaktuara dhe negative në rasin emrore, do t'ju këshëlloja të shikoni ato, sepse edhe në këtë ras Ato janë shumë të ngjashme. Der Apfel. Ich esse einen Apfel. Në këtë rast, einen Apfel është objekti në rastën kauzore, akuzativ. Kur objekti është i gjinis mashkullore, si në këtë rast dea apfë, përdorim njën e papërcaktuar ajnen. Tani, letë të shikojmë një objekt në akuzativ që është i gjinisë femrore. Këtu, di katse. Ich habe eine katse. Objekti në akuzativ është katse. Dhe nyja e papër caktua është ajne. E njëjta si në rasën emrore. Tani, letë të shikojmë një objekt në akuzativ që është i gjinisë femrore as një Këtu, das baby Wir haben ein baby Objekti në akuzativ është ein baby Dhe njëja e papërcaktuar për gjenin as një është ein. E njëta si në rasën emrore. Tani një shohim qëfar ndodhet kër objekti në akuzativ është në numin shumës. Për shembul, Ich habe zwei Brüder. Objekti në akuzativ është zwei Brüder. Si në rasën emrore, edhe këtu nuk eksiston njëja e papërcaktuar për numrin shumës. Nëse thjesht krahasojmë njëjet e papërcaktuara në rasën nominativ dhe akuzativ, ju do vini re që vetëm për gjinin maskullore nyja ka një dryshim. Në fal nominativ është ein dhe në fal akuzativ einen. Për dy gjinit e tjera, femrore dhe asnjanese, nyjet janë për rasën emrore dhe kazore një loj. Tani do të shikojmë di bestimmten artikel im fall akkusativ Le të fillojmë përsëri me një akuzativ objekt të gjinis mashkullore. Vi findes du den hut? Den hut finde ich schön. Si që përmenda, njëjet në rasën kalzore, im fal akuzativ, dryshojnë vetëm në gjenin mashkullore. Në rasën e njëjes së përcaktuar, njëja dea Bëhet Den Den hut finde ich schön Wie findest du die Hose? Die Hose finde ich cool Kur objekti në akuzativ është i gjinis femërore Si këtu di hose Përdojmë gjithashtu si në rasnë emrore emërore Nyen di Wie findest du das Kleid? Das Kleid finde ich elegant. Gjithashtu këtu kur objekti në akuzativ është i gjinisë asnjënëse, si këtu das Kleid, përdorim gjithashtu si në emrore emror nyjen das. Le të shikojmë një shembull të fundit për nyjet e përcaktuara në rasën kallëzor im Fall Akkusativ në numrin shumës. Vi finde stu di shue. Di shue finde ich toja. Kur objektin akuzativ është në numrin shumës, si këtu di shue, përdojmë gjithashtu si në rasën emrore njën di. Si që vini re, objektin e akuzativ mund të jetë si dhe subjekti, krye fjala, në fillim të një fjali. Si në fjalin e dytë, ti shue finde ich toja. Subjekti në këtë fjali është ich dhe objekti në akuzativ ti shue. Folja do të jetë gjithmonë në pozicionin e dytë. Nëse thjesht ka asojmë njët e përcaktuara në rasën nominativ dhe akuzativ Ju të vini re që vetëm për gjinin ma shkollore, njëja ka një ndryshim. Në farë nominativ është dea dhe në farë akuzativ den. Për dy gjinit e tjera, njëjet janë një loj. Tani le të shikojmë njëjet negative në rasën kalzore e më falë akuzativ. Gjithashtu këtu da fillojmë me objektin akuzativ në gjinin ma shkollore. Der Kuli. Hast du einen Kuli? Nein, ich habe keinen Kuli. Si që më suam, nëja e pa përcaktuar është einen dhe nëja negative keinen për objektat e gjinis ma shkollore. Hast du eine Uhr? Nein, ich habe keine Uhr. Këtu nyjet janë si për rasën emrore, ajnë dhe kajnë. Hastu ein lineal. Nein, ich habe kein lineal. Këtu lineal është objekti në akuzativ dhe i gjinis as një Das lineal. Edhe këtu njëjet janë një lojë si për emrore. Ein dhe kajnë. Në numrin shumës Hast du Kinder? Nein, ich habe keine Kinder. Kur objekti në akuzativ është në numrin shumës, nyja negative është keine. Nëse thjesht krahasojmë nyjet negative në fal nominativ dhe akuzativ, ju jo do vini re që vetëm për gjinin maskullore gjithashtu këtu nyja ka një ndryshim. Në fal nominativ është kain dhe në fal akuzativ kainen. Për dy gjinit e tjera njët janë një loj. Personal pronomen im akuzativ. Për parë se dhe fëdojmë me përjemat vetor të ndryshëm në rrasën kalazore, se pare duhet të koptojmë se kur duhet i përdojmë ato. Letë shikojmë këtë shembul. Das ist Das ist David. David wohnt in Berlin. Për të shmangur përsëritjen e emrit David, ose të personit, ne përdorim një përemër vetor. Ju do të thoni: Er wohnt in Berlin. Gjithashtu në këtë fjali, ju mund të thoni: Ich finde David nett, ose Ich finde ihn nett. ihn është për emri vetor në rasën kalëzore për ea në rasën emrore. Letë shohem tani një pëse përdojmë in këtu. Ich finde in net. Edhe njëherë. Ich finde in net. Në këtë fjali për emri ich është subjektiv i fjalis i cilë është qëthmonë në rasën emrore në gjemanisht, im fal nominativ. Dersa për emri in, është objekti në rasën kalzore. Me qenë se në këtë rasë flasim për Davidin, një emër mashkollore, ne do të përdojmë një për emër vetor në akuzativ dhe mashkollor, i cilë është in. Tani letëm sojmë për emërat e ndryshëm në akuzativ. Në vetën e parë, rasa emrore për emri është ich. Dhe në rasën kalzore, a bëhet mich. Edhe njëherë, mich. Në të shikojmë një shembu se si të përdojim. Hi, ich bin Melissa. Kenst du mich? Në pyët jenë, kenst du mich? subjekti në nominativ është du, ndërsa objekti në akuzativ është mich. Mich është forma akuzative për ich në nominativ. Le të kalojmë të këvete e dytë një jo formale. Në vetë në dytë, rasa emrore për emri është du, dhe në rasën kalzore a i bëhet dishë. Le të shikojmë një shembull me dich. Wer bist du? Ich kenne dich nicht. Në fjelinë e fundit, subjektin e nominativ është ich, dërsa objektin e akuzativ është dich. Dich është forma akuzative për du në nominativ. Le të vazhdojmë me vetin e dytë njënjës formale për emri në nominativ është zi si, dhe në akuzativ është i njët zi si. hemëla vo zënd zi si? uja me dy pika lartë shqiptohet si një y hea mëla ich zuhe zi si. subjekti në nominativ është ich ndërsa objekti në akuzativ është zi. Zi është forma akuzative për zi në nominativ. Kjo form për mëndimin tim është e letë për të mbajtër mëndë, sepse në nominativ, si në akuzativ është e njëta. E rëndësishme është të vejmëre që forma formale e për emrave shkruat me një së të madhe. Rëtë vazhdojmë me vetën e tret njënjësë. Nijinin maschkodore. Per Emri, den Nominativ ist er. Den Akkusativ behört ihn. Nischambul, das ist David. Er ist Architekt. Ich kenne ihn. Subjekt in Subjektin Nominativ ist ich. Der Objekt in Akkusativ ihn. in është forma akuzative për ea në nominativ. Letë të kalojmë të kvete e tret njënjës në gjinin femrore. Në vetën e tret, rasa emrore për emri është zi, dhe në rasën kalëzore a i është gjithashtu zi. Letë të shikojmë një shembu se si të përdorim. Ta se Sara, zi shtu djetë. Ich kene zi zë gutë. Në fjallin e fundit, subjektin e nominativ është ish, dersa objektin e akuzativ është zi. Zi është forma akuzative për zi në nominativ. Edhe kjo form është e thjesh për të mbajtër mëndë, sepse nominativ si në akuzativ është e njëta. E rëndësishme është të vejmëre që kjo zi shkryet më një së të vogër, vetëm me përjashtimin kur ndodhet në fëllim të fjalis. Letë vazhdojmë me vetin e tret një në gjinin as një Për emri në nominativ është es, dhe në akuzativ që ndronë për sëri, es. Një shembo, das ist mein buch, es ist alt, ich finde es Zea interessant. Edhe këtu, subjekti nominativ është ich, ndërsa objekti në akuzativ është es. Es është forma akuzative për es në nominativ. Tani, letë mësojmë për emrat vetor në numrin shumës. Në vetën e parë shumës, për emri në nominativ është vjë dhe në akuzativ bëhet uns. Le të shikojmë se si përdoren. Wir sind Julian und Susi. Kennst du uns? Në pyetjen Kennst du uns? Subjekti në nominativ është du. Ndërsa objekti në akuzativ është uns. Uns është forma akuzative për vje në nominativ. Në vetën e dytë shumës jo formale, rasa emrore për emri është ië. Dhe në rasën kalëzore, a i bëhet ojsh. E u letëzohet si oj, ojsh. Dhe dhe shukam i shembu se si të pëdorim. Vea zajt ië. Ich kenne euch nicht. Edhe një Ich kenne euch nicht. Në këtë rast, subjekti në nominativ është ich, ndërsa objekti në akuzativ është euch. Euch është forma akuzative për ihr në nominativ. Le të vazhdojmë me veten e dytë shumës formale. Për emrin në nominativ është ZI. Si dhe në akuzativ është i njëjtë. Zi. Si. Herr und Frau Müller. Wo sind Sie? Ich suche Sie. Subjekti në nominativ është ich, derisa objekti në akuzativ është Sie. Sie është forma akuzative për Sie në nominativ. Le të kalojmë tek premi i fundit. Ne vetën e tretë shumës, Rasa emrore për ermi është zi. Si. Dhe në rasën kalzore, aje është përsëri, zi. Si. Le të shikojmë një shembu se si të përdorim. Das sind Petra und Jürgen. Ich kenne zi. Si. Subjekti në nominativ është ich, dhe sa objekti akuzativ është zi. Si. Zi si është forma akuzative për zi si në nominativ. Tani leti për mbledhim të gjithë për emat vetor në rasën emrore dhe kalzore. Për emri ish pëhet mish, du, dish, zi, zi, e, er, in, zi, zi, es, es, vje, unës, i, euch sie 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 artikel im dativ cilat jan objektivat e mesimit të sotëm do të shikojm se çfar është një dativ cila është pyetja që duhet të shtrojm për të gjetur kët rast vem gjithashtu do të diskutojm mbi llojet e ndryshme të nyjeve të përcaktuara të papërcaktuara dhe negative në këtë ras. Le të fillojmë. Dativ. Le të shikojmë dy shembull për të kuptuar rastin danore në gjermanisht. Di muta kauft ein kleid. Edhe një herë. Di muta kauft ein kleid. Di muta kauft der tochter ein kleid. Di mota kauft der tohta ein kleid. Fjallia e para ka vetëm një gjëmtyre të quajtur objekt në gjëmanisht. Objekti në fjallin e par është ein kleid. Masaronit që e i se bashku shqiptohet si a i. Ein kleid. Dhe është në rasën kalzore dhe jo dhanore. Ndërsa në fjallin e dytë kemi dy objekte, der tohta dhe ein kleid. Këtu der tohta është objekti në rasën danore. Leta në rizëm fjallin e dytë. Di muta kauft der tohta ein kleid. Leta kujtojmë shkurt. Dhe i tani në kemi mësua që qëto fjalli ka një zubjekt ose kryo fjallë. Në këtë qembu, zubjekti është di mu të. Gjithashtu kemi mësua që subjekti është gjithmonë në rasën emrore, në gjemanisht nominativ. Në shumë fjali, si dhe në këtë shembu, ne gjemë jo vetëm krye fjallën dhe foljen, por edhe një gjemë tyre tjetër, të qëjtër objekt. Këtu kemi dy objekte. Objekti Ein Kleid, një fustan, Öst Objekte ne Rassen kalsore. Küthöst du themi direktes Objekt. Kette mutä jäme was? Tschvar. Was kauft die Mutter ihrer Tochter? Tschvar i blen nöner fustan. Ein Kleid. Objekti i ësht, der Tochter. Küüüüst Objekte ne Rassen danore. që është një objekt indirekt. Këtë mund të gjejmë me pyetjen Vem kujt wem kauft die mutter ein kleid kujt i blen nëna një fustan der tochter weiß es në fjali me më shumë se dy objekte objekti indirekt i cili është zakonisht një person është objekti për të cilin diqet një veprim Në këtë fjali, nëna blen një fustan. Ky është një veprim. Dhe ajo blen fustanin për vajzen. Pra ndaj, vajza është objekti indirekt. Das objekt në dativ është kryesisht një person për të cilin diqet një veprim. Ky person ose personat mund të jenë në zingula ose në plural. Në numrin njënjës, Ose ne Schummes. Letztes Jahr kam ich Wem kocht Petra eine Suppe? Er Wem kocht Petra eine Suppe? Petra kocht dem Mann eine Suppe. Noch einmal. Petra kocht dem Mann eine Suppe. Sie ihr re? Objekt indirekt. dem man është gjithashtu objekti dativ këtu. Fjala pyetëse që përdoret këtu është vem. Le ta përmbledh të mësuarën. Pyetja vem na ndihmon për të gjetur objektin e dativ të fjalës. Kujt i gatuan Petra një sup, Vem koht Petra një supë? Për gjigja dhe objekti në dativ është dem man burit Le të shikojmë tani nyjet e përcaktuara në rastin danore, Në gjermanisht, bestimmt der Artikel im Dativ. Der Nikolaus gibt dem Mann ein Geschenk. Në këtë rast, dem Mann është objekti në rastin danore, dativ. Kur objekti është i gjinis maskullor, si në këtë rast, der Mann, përdorim nyjen e përcaktuar dem Tani le të shikojmë një objekt në dativ që është i gjinisë femrore. Këtu di frau. Der Nikolaus gibt der Frau ein Geschenk. Objekti në dativ është frau. Dhe nyja e përcaktuar është der. Tani një objekt në dativ që është i gjinisë asnjënëse. Këtu Këtu das Kind. Der Nikolaus gibt dem Kind ein Geschenk. Objekt in der Dativ ist dem Kind. Der neue Erpressaktor für die Asianische ist dem. Letztes Schreiben von Dolph, das Objekt in der Dativ ist der Der Nikolaus gibt den Kindern Süßigkeiten. Der Nikolaus gibt den Kindern Süßigkeiten. Objekt in der Dativ ist den Kindern. Nicht ne getrasst, schummes, nuja, die, drischone, den. We, do ist ne, ne funte, emrit. Die Kinder böne Dativ den Kindern. nëse thjesht krahasojmë nyjet e përcaktuara në rast nominativ dhe dativ, ju do të vini re që për gjininë maskullore, nyja në rastin emror, fal nominativ është der, edhe në rastin danore, fal dativ dem. Për gjininë femror, nyja di bëhet der. Për gjininë asnjënëse, nyja das bëhet dem dhe në shumës di pëhët den dhe shtojt një në në fund të emrit. Mba një mënd që njët në rasën danore për gjinin ma dhe as një anëse janë një loj. Dem. Tani do të shikojmë njët e pa përcaktuara. Di unë bështëp në artikel e më falë dativ. Le dhe fillajmë pësëri me një dativ objekt të gjinis ma Er bringt einem Gast das Essen. Në këtë rast, einem Gast është objekti në rastën dhanore, dativ. Kër objekti është i gjinis mashkullore, si në këtë rast, dea Gast, përdojmë njën e papërcaktuar, einem. Në shembelin tjetër, një objekt në dativ që është i gjinis femrore, këtu di frau. Er bringt eine frau das essen. Objektin e eine. Eine frau. Objekt der dativ është frau. Dhe nëja e papër caktuar është einer. Einer frau. Ta një dhe të shikom një objekt në dativ që është i gjinis as njënëse. Këtu das kind. Er bringt einem kind das essen. Objektin e dativ është AINEM KIND Kur objekti është i gjinis as njënese, si në këtë rast DAS KIND, përdojmë njëjën e papërcaktuar AINEM. Leti përsrisim njëjët e papërcaktuara dhe njëherë veti karasojmë njëjët në rasën emërore, nominativ. Nëse thjesht karasojmë njëjët e papërcaktuara në rasën nominativ dhe dativ, ju jo do të vini re që për gjinin ma shkullore Nyja në fal nominativ është ein dhe në fal dativ einem. Për gjenin femërore, nyja eine ainë bëhet einer. Për gjenin asnjanese, nyja ein bëhet einem. Dhe në shumës, nuk eksiston nyja e papërcaktuar. Në këto dy ras, vetëm shtohet një në në fund të emrit në shumës në rasën danore. Pani mën që nyhet në fal dativ për gjinin mashkullore dhe asnjanëse janë një loj. A i nem. Tani le të shikojmë nyhet negative në rrasën danore. Nëse shikojmë nyhet negative në fal dativ, ju do vini re që ato janë shumë të gjashme me nyhet e papët saktuara. Për gjinin mashkullore, nyhja në fal nominativ është kain dhe në fal dativë kainem për gjinin femror nyja kaine bëhet kainea për gjinin asnjanese nyja kain bëhet kainem dhe në shumës kaine bëhet kainen dhe shtohet një në në fund të emrit në rasën danore gjithashtu këtu mba një mënd që nyjet në rasën dativ për gjinin mashkullore dhe asnjanese janë një lloj Kajnem. Bravo. Tanile leti përmbledhëm dhe njëhet të gjithë njëhet në rasën danore. Njëhet e përtsaktuara, papërtsaktuara dhe negative për një emër e gjinis ma shkolore përfëndojnë gjithmonë me e m Dem, m a Kajnem. Gjithashtu njëhet për gjinin femërore përfëndojnë me E dhe R. Dea, a a kajna një jetë për gjinin as një janë të njëtat si për gjinin ma Duhet të shtojmë një e më në fund, dem, ajnem, kajnem. Për emrat në numër shumës, nuk eksiston njëja e pa përcaktuar, ndërsa për njëjet e përcaktuar dhe negative, mba fundin e -N në në mëndë dhe mosaroni të shtojnë një në të fund të emrit në shumës në rastën danore. Personal pronomen im fall dativ. Për pas e fillojmë me qëto për emërve vetor në dativ, le mësojm të mësojmë të bërdojmë ato me një shembul. Das ist David. David ist mein Freund. Për të shmangur për sëritin e emri David, ose të personit, në përdojmë një për emër vetor. Ju do të thoni, Ea ist mein Freund. A i është shoku im. Ea er është për emi vetor për David. Ich gebe David ein geschenk. Gjithashtu në këtë fjali, ju mund të thoni, Ich gebe im ein geschenk. Im është për emi vetor në rasën danore për për emi vetor er në rasën emrore. Letë shikojmë dhe njëherë fjalin për të kaptuar më mirë strukturën. Ich gebe ihm ein Geschenk. Emri ich është subjekt i fjalës i cili është gjithmonë në rastin emrore. Në gjermanisht im Fall nominativ. Këtë mund ta gjejmë me pyetjen wer. Kush? Wer gibt ihm ein Geschenk? Kush i jep atij një dhurat? Ich. Un. Derse ein Geschenk është objekti në rasën kalzore. Këtë mund të gjem me pëtjen vas. Vas gebe ich im. Qfar i japun ati? Ein geschenk. Një dhurat. Përse përdojmë për emin vetor im këtu? Me qenë se në këtë rast flasim për Davidin, një emër mashkullore, ne do të përdojmë një për emër vetor në dativë dhe në gjenin mashkullore, i cilë është im. Objektin në rasën danore mund të gjejmë e pëtjen vem, kujt. Vem gebe ish ein geschenk, kujt i apo një dhurat, për gjithë është David. Dhe emri në David e zëvëndëzojmë me një për emrë vetor në rasën danore, që është im në këtë rast. Tani letëm sojmë për emrat e ndryshëm në dativë. Në vetën e parë, në rasën emrore, për emri është ich. Dhe në rasën dhanore, a bëhet mia. Edhe njëherë, mia. E të shikojmë i shembu se si të përdorim. Hai, ich bin Melissa. Gips du mia eine shokolade? Në pyët jenë gips du mia eine shokolade, subjekti është du ajnë shokoladë është objekti në rasën kalzore, ndërsa objekti në rasën dhanore është mia. Mia është forma dative për ish në nominativ. Ne të kalojmë të kvete e dytë njënjës jo formale. Në vetën e dytë, në rasën emrore për emi është du, dhe në rasën dhanore a bëhet bëtë Le të shikojmë një shembull me dia. Julian, du bist net. Ich gebe dir ein Geschenk. Në fjalën e dytë, subjekti në nominativ është ich. Ein Geschenk është objekti në akuzativ dhe dia është objekti në dativ. Mosaroni haroni që atë mund ta gjejmë pyetjen wem. Vem gebe ich ein Geschenk? Kuit i japu një dhurat? Dia, ty. Dia është forma dative për du në nominativ. Le të vazhdojmë me vetën e dytë formale. Për emri në nominativ është zi si, dhe në dativ bëhet inën. Hemëla, zi si sind shlau. Ich, gebe ihnen ein buch subjekti në nominativ është ich objekti në akuzativ është ein buch këtë mund të gjejmë pyetjen was was gebe ich ihnen për ju është ein buch një libër dhe ihnen është objekti në dativ ihnen është forma dative për zi në nominativ. E rëndësishme është që të vejmë re që forma formale e për emërve fillojnë me shkronjën të madhe. Le të vazhdojmë e vetën e tret njënjës në gjinin ma shkullore. Për emri në nominativ është ea dhe në dativ pëhet im. Një shembu, das ist David, ea ist arkitektë. Ich schenke ihm ein Lineal. Subjekti në nominativ është Ich. Objekti në akuzativ është Ein Lineal. Ndërsa objekti në dativ është Im. Im është forma dative për er në nominativ. Dhe të kalojmë e tret njënjës në gjinin femrore. Në vetën e tret njënjës Rasa emrore per emrore ist sie. Wenn er Danora, dann ore, I bört ihr. me ihr. Das ist Sarah. Sie studiert. Ich gebe ihr Nachhilfe. Ne findet fundit, Subjekt in nominativ ist ich. Der Objekt in akkusativ ist Nachhilfe. dhe objektin e dativ, i Objektin e dativ mund të da gjejmë e pëtjen vëm. Kujt, vëm gebe ich na hilfe? Kujt i jap unë mësim dimes? I a, asaj. I është forma dative për zi në nominativ. Dhe të kalajmë të kveta e tret një në gjinin as njënëse. Për emri në nominativ është S. der Dativ gehört ihm. Ihr Schamble, das ist ein Kind. Es ist süß. Ich gebe ihm eine Schokolade. Eine Feline findet, das Objekt in den Nominativ ist ich. Eine Schokolade ist Objekt in Akkusativ. Der ihm ist Objekt in Dativ. Ihm ist Formative per es. në nominativ. Tani le të mësojmë për emra pronor në numrin shumës. Në vetën e parë shumës, për emri pronor është wir. Dhe në dativ bëhet uns. Le të shikojmë se si ti përdorim ato. Wir sind Julian und Susi. Gibst du uns Wasser? Edhe një herë. Gibst du uns Wasser? Në fjelin e fundit, zubjekti në nominativ është du. Vasa është objekti në akuzativ dhe uns është objekti në dativ. Uns është forma dative për vje në nominativ. Në vetën e dytë, shumës jo formale, rasa emrore për emi është ië dhe në rasën danore, a i bëhet ojqë. EU lezoet <laughs> si sie euch. Euch. Maria und Linda, ihr seid nett. Ich gebe euch ein Geschenk. Eine Fialine findet, Subjekt in der Nominative ist ich. Ein Geschenk ist Objekt in der Akkusativ. We, euch ist Objekt in der Dativ. Euch ist Formative, per ihr in Nominativ. Le të vazhdojmë me veten e dytë, shumës formale. Për emri në nominativ është zi si", dhe në dativ inen. Mos harroni që inen shkruhet me një i të madhe. Herr und Frau Müller, Sie sind nett. Ich gebe Ihnen eine Schokolade. Në fjalën e fundit, subjekti në nominativ është ich. Eine Schokolade është objekti në akuzativ dhe inen është objekti në dativ. Inen është forma dative për zi në nominativ. Le të kalojmë të këpërejmi i fundit. Në vetën e tretë shumës, rasa emrore për emi është zi dhe në rasën danore bëhet gjithashtu inen këtu inën fillon me një i të vogël. Le të shikojmë shembullin e fundit për sot. Das sind Petra und Jürgen. Sie sind nett. Ich gebe Ihnen eine Schokolade. Në fjelin e fundit, zë objekti në nominativ është ich. Eine Schokolade është objekti në akuzativ dhe Ihnen është objekti në dativ. Inën është forma dative për zi në nominativ. Bravo! Tani leti për mbledhën dhe njëre të gjithë për emat vetor në rasën emrore dhe dhanore. Për emri ishë bëhet mia. Du pëhet dia. Zi inën. Ea im. Zi mirë. Ihr, es, ihm, wir, uns, ihr, euch, sie, ihnen, sie, ihnen. Bravo! Schon für ein Dächtig in die Parkers Video. Nächste Kapitel, wenn ihr liked, dann dann erzählen wir euch. Eben, muss man mit meinem Subscriber-Kanal abschieben. Tschüss und bis bald!